është burimi kryesor i jetës. Në Kosovë kemi shumë burime të ujit të pijes. Sot kemi ardhur për të parë linjën e prodhimit të ujit DEA në Gjilan. Ushtarët amerikan kudo në bazat e tyre në Europë dhe në Afrikë e përdorin ujin DEA. E ndjekim bashkë procesin e prodhimit në këtë fabrikë. Landën e parë 60% e importojmë, ndërsa 40% e blejmë në vend. Kishim pas qef që gjithë landën e parë ta blejmë në vend, sepse dëshirojmë të i fuqizojmë produktet vendore. Mirë po për momentin nuk ka mundësi, sepse disa prej produkteve të landës parë nuk ekzistojnë. Prej produktet së landës parë hynë kapaku, eproveta, produktet e najlonit, streçfolia, termofolia, dhe produktet ndryshme, si kur shishet e qilqit apo kapaku i qilqit. Prej pjesës e cila është prodhim vendor, dhe më thonë jenë produktet e najlonit, si që përmenda me parë, është termofolia, është streçfolia, dhe produktet e kartonit, dhe më thonë kartonat i përdorim si kur plak për stresim, për vendosin e kompletit, ndërsa produktet e najlonit i përdorim për ta formësuar kompletin, dhe gjithashtu për ta mështjelur paletën. Dhe më thonë këto janë produktet që i blejmë në vend, ndërsa produkte si kur eproveta, kapaku, tiketa, këtu do më thonë i blejmë jashtë vendit. A mjafton të lutem pak edhe sa burime të ujit të kemi? Po, burime të ujit i kemi gjithçaj 25. Gjysma prej tyre janë të ujit mineral dhe gjysma prej tyre janë të ujit natural. Realisht jemi në laboratorin e analizave kimike. Mirët uji prej burimit testohet, zakonisht testohet parametri i turbullirës, shohim a është uji i turbullt apo i kthjellët, pastaj hin procesin e filtrimit dhe përpunimit. Në fabrikën tonë uji përpunohet me ozon dhe njëkohësisht përdorim edhe oksidues për oksidimin e metaleve tjera që të cilat mund me ndodhë në ujë. Kjo kohë e përpunimit i duhet ujit zakonisht 15-20 minuta. Mas 15-20 minutave kontrollohet uji, a është përzirë gjithë masa me ozon, kontrollohet sasia e ozonit në ujë. Do me thonë, pas ozonizimit të ujit, uji i kalon nëpër filter me rër, ku filterat me rër janë përbërë me 3 shtresa të rërës, varësisht prej granulatit të rërës që disponojmë. Dhe procesi pas filtrimit me rër është deozonizimi i ujit, e cila bëhet me filtrimin me karbonin aktiv. Pas kësaj, uji nështrohet edhe një filtrimi tjetër në për filtera 5 mikron, ku dhe akumulohet për punim gjatë ditës. Kapacitetin i përpunimit dhe filtrimit ujit në fabrikën e ujit DEA është diku rrëth 50 ml në orë. Sot kemi me ndjek produkti 1.5 natural, e cila bëhet prej e provetës 26.2 gramësh, ku tashmë pas pak minuta zhë ta shikojmë proces. Këtu fillon gjithë shka, këtu është hapi par, apo procesi i par, hapi par për fillimin e provimit. Dhe me thonë makina e cila tash dhe t'jo prezentoj është makinë Gjermane, e brendit KHS, e cila është brend dhe me thonë botror, është instaluar në vitin 2020, kapaciteti i saj është 50 ml në orë. Këtu është, domethënë, box skipper, këtu domethënë është mbajtësi e provetave. Domethënë, i provetat nuk ka prodhues të e provetave në Kosovë,
adekuat, dhe më thoni ne provejt atë importojmë nga vendet fqinje, këtu në Balkan. Vazhdimësia procesit është bloku fryrës. Bloku fryrës dëmëton është me kapacitet deri në 21 orë. Këtu dëmëton e provetat, që cilat i pam, 26.2 gramës, që cilat i pam. Këtu dëmëton nxehet, dhe përmes presionit të ajrit, e proveta fryet dhe bëhet shishe plastike. Se kanë marë formën, dhe me thonë shisha është e formësuar. Kjo, dhe me thonë, kjo është teknologjia e cila e pastron shisha, dhe me thonë nuk lëmbetje në të, gjithashtu e ruan edhe nga deformimi. Deformimet zakonisht në shisha bëhen në pjesën e pasme për të mos u rrëzuar. Faza tjetër është faza mbushjes, ku përmes 72 ventilash shishet mbushet. Kapaciteti i tre bloku do me thonë është njësoj sikur i fryrjes, 20.000 njësi në orë. Si që po e shini, do me thonë i tërë sistemi është imbyllur, sikur fryrja ashtu dhe tre bloku janë në një vend. Do me thonë këtu bëhet mbushja atyre me nivel të caktuar, gjithashtu bëhet edhe mbyllja e kapakut. Tash për momentin jemi të një makinë tjetër, kjo makinë është makina ku ne i hudhëm kapaket, dësa kapaket për mes sistemit të ajrit shkojnë direkt të këmbushësi, dhe më thonë aty ajo i merë dhe i mbyllë shqipë. Gjithë shka dhe më thonë është në mënyrë të mbyllur, sa i përket dhe më thonë pas të pise dhe tjera, të cilat duhen në qenë si pas standardit. Pjesën tjetër të prodhimit, ku e quajmë skeneri. Kjo dhe më thonë i detekton shishet, në qofë se ndonjë shishe mbetet, ndonjë kapak është i dëmtuar, apo ndonjë shishe nivelin e ujit e ka më të ullur. Kjo dhe më thonë e skenon, dhe dhe më thonë në tregon se diçka nuk është në rregull me mbushjesë. Thank you.
Vazhdimësia procesit dhe më tonë shkon me tharjen e shishës, pas tharjes të shishës dhe më tonë bëtë vendosja etiketës dhe vendoset data në shishë. Ujin të cilin ne e hidhim në trek ka një vit hapa. Dhe më tonë bikqyrien për këtë gjatësi të linjes e bëjnë tre operatorë. Në qofë se dhe më tonë diçka nuk shkon mirë apo ndalën do një maqim, dhe më tonë ata janë gati që të intervenohen. Jemi në pjesën e para fundit të prodhimit, jemi në pjesën e paketimit, dhe me thonë si që kërë e shenje, kompleti del në formën përfundimtare, betet vetëm mu hudhën palet dhe të bëtë paletizimit. Makina që përëshojmë, bën vendosin e dorezat në komplet, dhe më tonë shërben që konsumatorit ta ketë sa me letë për me bardë produktin, apo kompletin. Kapaciteti i saj është rrët 22.000 njësi, vega në orë, dhe më tonë një fund në komplet. Kjo është pjesa makinerike përfundimtare. Këtu dhe më thonë bëhet marja e paletës. Pas marjes e paletet bëhet vendosja e paleta në shirit. Dhe aty bëhet vendosja e kompleteve. Hudhët letra. Pas hudhës e letrë bëhet vendosja e kompleteve. Dhe pasi të përfundohet paleta me sasinë e kompleteve të cilat duhet me i pas, ajo mështjelet dhe bëhet gati për trengë. Po tash për momentin jemi duke punuar me produktin 1.5 natural. Produkti 1.5 natural përmban 84 komplete. Kapaciteti i makineris, dhe më thonë për paleta, dhe më thonë mund t'i pësjel dhe 3 paleta për 1 minut. Ambientin e të cilën gjendemi është magazinimi. Këtu dëmë thonë bajmë rrëth 3.000 paleta, dëmë thonë të gatshme për treg. Gjdo palet e cila prodhohet duhet të qëndroj 72 orë këtu të magazinohet në kushtet dëmë thonë, si që po ishini, nuk kanë
ndriçimi është i pakët, edhe vendi dhe më thonë duhet të jetë sa ma i ftohtë. Gjithsej 4 produkte, dhe më tonë modeli klasik i ka 2 dhe modeli ekskluziv i ka 2 të tjera. Dhe më tonë shishet e cilat provohen këtu janë 250 ml dhe 750 ml. Mirë po dhe më tonë këtu mbushim edhe ujë natural të thjesht apo mineral të gazuar. Për dallim nga vija plastikës, këtu dhe më tonë tiketa vendoset para mbushjes, shpërlarjes dhe vendoset se ka pakur. Dhe më tonë faza a parë është hedhja e shisheve të gjamit, nga paketimin në trampolin, pas asaj bëhet vendosja e etiketës dhe shishja dhe më thonë shkon të shpërlarë në mbushës, pas funksionit të shpërlarjes, shishja mbushet dhe më thonë i vendoset kapaku ku bëhet edhe mbyllja përfundimtare. Pas mbylljes e përfundimtare, vendoset edhe data, pas datës bëhet paketimin, dërsa pas paketimit kompleti vendoset në palik. Makineria të cilat përshojmë tash është instaluar në vitin 2021 dhe kapaciteti i saj është 10.000 njësi në orë. Dardan, na ndoqëm procesin e prodhimit, u njoftu me produktet e juja edhe me punën e jashtëzakonshme që bëhet këtë të kjo. Po, am njofton të lutna pak me historikun e kompanisë të juja edhe një rrugëtim se si keni ardhur deri këtu ku jeni sot. Adia Group është themeluar në vitin 1990 nga vëllezërit Shala. Në fillim së pari janë mirur me importin dhe eksportin e derivateve, pastaj me prodhimin e mobiljeve të ndryshme dhe teknikës së bardhë, deri kur filloi lufta, ndërsa pas luftës, në vitin 2002, i lindi ideja pronarit që ta ndërtojmë fabrikën e ujit, duke pasur parasysh të parët tonë ujdhana të ndryshme se për ujrat mineral të cilat ekzistojnë në këto treva. Ndërsa në vitin 2004 kemi filluar me prodhim, kemi pasur një rritje të shpejt dhe të mirë, jemi gjithu në treg ha pas hapi, ndërsa në vitin 2005 kemi filluar që të bashkunojmë edhe me organizatat e ndryshme ndërkombëtare,
me ambasadat, me un miku në atëhershëm, ndërsa gjithashtu kemi filluar që ta furnizojmë edhe këforin Amerikan për kasish bazën Bostil. Po më herët, dhe më thonë fuqia punëtore ka qenë më shumë e fokusume në prodhim, se sa jashtë prodhimit, sepse sistemi shqitjes ka qenë ndryshe. Ndërsa tani kemi me pak në prodhim dhe më shumë në shqitje. Kur kemi filluar prodhimin, kemi pas gjithë se i rrët 50 punëtorë. Kemi pas një linjë me 6.000 njësi në orë. Aja linjë dhe më thonë ka prodhuar ujë të gazuar dhe të pagazuar. Ma atë linjë dhe më thonë kemi prodhuar deri në vitin 2011, ku e kemi shtuar edhe një linjë tjetër, aty të ujtë natural, dhe më thonë i kemi bënë daras, aty të ujtë natural, të thjesht apo mineral të gazuar. Dhe më thonë numri punëtorëve gjithsej që gjindën tani për momentin në fabriken e ujdea që mirën me prodhim, është 35. Dhe dan, anë të regojmë pak, unë si konsumator, pse do na me vlet ujën dea? Po, përveç që punojmë si pas standardeve ISO 22000, unë besoj që ne jemi uj më kualitet në treg. Kjo përshkak se, jo veç pse vetëm se bethem unë, po jemi certifikuar nga të qita institucionet ndërkombëtare dhe botërore. Në të ardhmen shpresojmë që të dalim edhe me lëndje të ndryshme, sepse makineritë i kemi. Shpresojmë që në të ardhmen të afërt i plasojmë edhe ato produkte të cilat i kemi në përmend në treg. Të dashur të prodhimeve vendore, si çdo javë, edhe sot para jush e prezantuam një produkt Kosove. Shëndet për jetë me ujin Dea. Vazhdoni të konsumoni sa më shumë prodhime vendore, ne shihemi javën tjetër. Mirupafshim.